Share the volume. Oh, kshir arën e lavrova kejt. Pullat ishtina në koqak. E sot, se qëtaj shkëti i kemo këto flokë, se shumë të mdoja më kanë bërë, se dhe pak du të mundi që qëtaj për në Zvicër. Ajt, ajt, shko, ajt, të shku në Zvicër, a? Po, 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 njës, pra, qatë. Ja, u dha marë, u dha marë. Ja. U dha marë, u dha marë. Këne të tanë javën më shtirë me prashinë që të bërë, që në të farë të kundra për në të blinë. Shire, be, sa fulla keq për bobën, kim pas kalon në mantija. Ka dhe t'jak me një kojnë. Haj mantija me keqab, du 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 du, tararan, ting, tararan. Shumë, shumë, shumë. Një ora, pers ke t'jak me. Mantija qatë shumë sa s'po mui minje. Baba e më për gjdo vëken, bashe po mi len. Që edhe ke vërtetoj, për pullat i paska në. Gjopi shkëm pasva. Shdo më shpërshkoj mjek flokët. Merava ura! Ma bërët. Të ke qenë lali, të ashtë këllë që qitë mjekëve? Një mërë. Halu! Nail? Bas ma kënë zahëm? Aaaa, problema. Ma nej! Okej, Nail, okej, që ju. Unë e kesh. Ka problem të pari? Ok, në duaj është. Ujë, një. Gjenj. Hello, nigga. What's going on? Really? What's the problem in here? Listen to me. Get to the chopper now, ok? Put the cookie down now. Sunara, të rusa të pistë. Po të rion të rëqion. Ta është në kam një mbledhje në ambasadën Amerikës, mi po duhet të shkoj. Sa të kam borë, Gjani? Sot është dita e parë, e pa parake. Në të vërtet? O, lo, që kemi vashikoni, po e dishtë disë t'i në Europë dhe në botë, na djegin atë e neve, na shoj që biznesmen dhe na djegin. Ufa, në vetë, shirin. Po të mi... Cilë në shmeret? Po, po, unë jam, shka shmeret. What? What? I don't know. No, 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 no. Une. No, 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 no. Une. Nani. Une. No, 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 no. Una. Hey. Don't do fuck up. What? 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 Shut the fuck up. I'm dead. Një më bëjë qënë? Një më rëmë. A shumë një dhe ratë, sepse më lepë më shpirë. Ashtë të më ratë, që nuk më rëtë të qëndër për nësi në dhe. Më dhe ratë, amë dhe shumë. Shumë, shumë, shumë. Mund të të dhe të këmë që kemë dhe shumë në orë? Po të keqë në lakë. E
më falni, sa di sa është, ora? Po edhe me dit nuk të kalzoj. Pse? Pse? Ti njerën vetë sa është sakti, masënë e mështë të ki një cigare, masënë e mështë ki një shoqe, shoqe që të me të farë shoqe, kam ti me i po, mi njerë, jo kini me hi lidhje, masënë e kina me i, kina me dalë, e ty shka me të pasë në ti, masënë e shumë gush, ka me të pasë ati sa hasë ki ndo. O e në thronë, unë e kam gruve, kam dy thmi, që që ose gjatë, e? Come on, come on, just next. Please, come on. Come on. My bird. Hold on. Easy, easy, easy. Hey, what's your name? My name? Yes. I'm sorry, I don't have a name. I'm a boss. Talk to my hand. Hey, what you eat in America? Me? Yes, yes, you. Me? I eat beef. That's my favorite. What? Beef? Beef. What's funny? Are you kidding me? Shkotë from the beef, a beef, shkotë from you. Beef, a mish full English. Yes, man. Oh. It's incomplete, complete. Ruben? Yes. Oh, thanks. How much? This is today's free. Oh, really? Yeah. Oh, man, thanks. Thank you. She's the man from the world, right? She's the man from the world. She's the man from the world. Don't know. I appreciate it. Don't know my pocket in the world. I'm going to Hajde njësë e rejë. Oje, u t'i hejë. Që t'i hejë? U t'i hejë, u me. Me prej, jo mi hejë. Shpira, ojë. Just a minute. Hey. I have a gift for you. Thank you. It's for you. Thank you so much to you. Goodbye. See you. I give it for you. Oh, super. Sa duhet? Jo, se to hapje së lejme, nuk pa pare. Apo, apo, prit, vishë një minut. Prit. Hajde, më që t'i pruna që to mi hejt fjo. E së shtina e të më rejt fjo. Në shumë shumë. E së shumë. Po, e, që s'to? E, që që? Që, ju punonim? Punonim? Që edhe me bukë me këti kina më. Kadar, kush ka me hima i pari? Une. Une. Jo, jo, jo. Qiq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 i
Compania. Yeah. Compania.